Jemi rikthyer te kontrata përballë me Rion Velin, besnikun e bindjeve të veta. Zoti Veliaj, Rion, Eri, tani më janë përzier të tërë termat. Gjithsesi, në këtë pjesë të rrugtimit tonë, në këtë stacion të rëndësishëm, ku jo vetëm pas pak do të mund të firmosni, do të vendosim vullën, do të sjellë një të ftuar special, siç e bëra me dije. International Eri, Eri ndërkombëtar, meriton edhe një sy ndërkombëtar, neutral, të fort për të verifikuar në atë që ne cilësojmë zona elektorale të ftuarit. Zonja dhe zotrin, drejtori editorial i Agon Channel, Alessio Vinci. Ciao. Ciao. Here you go. Going to talk in English? Yes, Italian? English, Italian, French, I don't know. Either he speaks way. Every language. He speaks more languages than I do. No, either way is good. Okay, you have to answer in Albanian, though. Okay. Zom qëtë shof. You think that my friend here, Sonila, asks you tough questions. I went to meet some people who have a lot of questions for you. I was very interested. I went back to a place that you visited a lot when you were a teenager. But before, I want to ask you something. I am told, I read a little bit about you before coming here, and I read that one of the reasons why you decided to return from the US to Albania was because of the war in Kosovo. So we were neighbors back in 1999 because I was in Kosovo. Let's take a look. In the village of Bukosh, international verifiers. Nuk e di nëse është merita apo fajim, por Erion Veliaj thot se një ndër shkaqet e vendimit për të kthyer në Shqipëri nga Shtetet e Bashkuara kanë qenë edhe reportazhet e mia të CNN-it gjatë luftës në Kosovë në vitin 1999. Bukosh is just one of 10 villages abandoned in the last few days by people trying to flee the latest fighting. Jam pikërisht këto imazhe të transmetuara që e binde në moshën 23 vjeçare, që midis një pune të paguar mirë nga Kombet e Bashkuara dhe një fushatë e sensibilizimi për njerëzit e tij në Shqipëri, ai të preferonte zgjedhjen e dytë. 14 vjet më vonë u takuam përsëri në studion televiziv të Agon Channel për një intervistë. Buonasera ministro, benvenuto negli studi di Agon Channel. Allora, në atë rast Velia e shkroi në Twitter. Kur isha adoleshent, Alessio Vinci ishte dritarja ime për botën. Sot shpresoj që edhe kjo intervistë të shndrohet në diçka të tillë. Unë vazhdoj të jem gazetar, ndërkohë ai është bërë ministër dhe një nga dritaret e mia në këtë vend. Sidomos përsa i përket brezave të rinj, të cilët ai i përfaqëson, dyshimet e tyre mbi të tashmen dhe shpresat për të ardhmen. Mjafton të bësh një shëtitje të shkurtër në gimnazin Sami Frashëri, e ashtu quajtura shkolla e VIP-ave, ku dikur në këto banka kanë studiuar ata të rinj që më vonë do të bëheshin liderët e Shqipërisë së sotme. Këtu bën pjesë edhe Veliaj. Good morning everybody. Good morning, good morning, good morning. So, good afternoon, actually good evening, Minister Veliaj. You may recognize this class. This is the class that you used to come to learn English 15 years ago. This, I'm told, was your desk. However, this time I don't have questions for you. I think these students, who were about your age 15 years ago, have better questions for you. So for once, I will give up my role as journalist and I will give the microphone to these young students. All of them want to leave next year Albania to go study abroad, and only a few of them want to return. So something very similar to what your career has been. So what are these students' fears? What are their questions to you? Let's listen, because it's quite interesting. Por para se të dëgjojmë pyetjet e tyre, unë kam kryer fillimisht një sondazh të shkurtër, jo zyrtar, mbi popularitetin e Veliajt në ish gjimnazin e tij. How many of you know Erion Veliaj? All of you. Okay. How many of you like Erion Veliaj? Okay. Në rregull, ministër, këtu po e mbyll. Është më mirë për të gjithë. Por t'i lëm shakat. Gjatë bashkëbisedimit, shumë student deklaruan se donin të ndihnin shembullin tuaj. Pas maturës duan t'i vazhdojnë studimet jashtë shtetit, pasi ata nuk kanë besim në sistemin arsimor shqiptar. Mendimi im, sepse ka shumë tendencë që studentët shqiptar të shkojnë jashtë, është arsyeja se cilësia e studimit është më e mirë, gjithashtu ofrohet edhe shanse të shumta specializimi edhe punëzimi. Tu në Shqipëri studimet lënë për dëshiruar dhe nuk ka shumë mundësi specializimi. Mendoni ju se një sukses të ngjashëm do ta kemi edhe ne pas 15 vjetësh nëse studiojmë në Shqipëri, apo do të na duhet patjetër të shkojmë dhe të studiojmë jashtë vendit? Një nga arsyet për të studiuar jashtë është se degë të tilla relativisht vështira nuk ekzistojnë në Shqipëri.
E quajnë madje edhe shkolla e VIP-ave, por për momentin vetëm tre prej tyre janë të dhënë pas politikës. Bëhet shumë buj për programet politike, por ajo çfarë në të vërtet mungon është një ndryshim real që ne duhet ta shikojmë në shkollë. Unë prandaj dëshiroj të futem në politikë, thjesht sepse mendoj se idealet që kam do më ndihmonin dhe do ishin një shtys për mua që të bëjë diçka për vendin tim. Por para së gjithash, ministër Veliaj, këta student kanë një mal me pyetje për ju. Sa është minimumi jetik në Shqipëri dhe mbi çfarë llogaritet ndihma ekonomike për shtresat e varfra? Çfarë mundësi e kemi ne, do me thënë, le të themi ardhme e këtij vendi që të bëhemi pjesë e politikës ose të ngjisim shkallët e saj, nëse shohim se shpesh disa politikanë që ndrojnë për një kohë shumë të gjatë në pushtet. Dhe nëse ju kishit pa aq shumë sukses atje dhe arritët të mbaroni studimet e larta në Amerikë, pyetja ime është pse u kthyet në Shqipëri? Very, very interesting for me. Two things I found it very interesting. The first thing is, this is, I'm told, the VIP school, the school where a lot of the today's leader of Albania have visited. However, only three of the 20 students who are in that classroom want to enter politics. So perhaps it is the VIP school of the past, but not very much of the future. And the second thing is, of course, this desire of all of them next year to leave Albania, to go study abroad, and a few of them maybe will return. That will depend, of course, on the success they will have abroad. So there is a little bit of a, it's two levels, which in my view are negative towards Albania. You know, they all want to leave, and those who want to stay, they don't really are keen in getting into politics. Për pyetjen e parë, vërtet tre veta thonë tani që duan të bëhen politikan, po duke shtuar këtu dhe gjithë ata që thonë që do bëhen doktor, piktor, dhe pastaj bëhen politikan, unë them që grupi është çik më i madh se sa. Any reference to today's politics is just Jo reference e sotme është rastësore. Kështu që në këtë sens unë besoj që ai është një pasion që vjen në një moment tjetër, edhe kur ndron një karrierë. Për çështjen e studiuarve jashtë, sot kemi një qeveri e cila gjysmën e kabinetit e ka me njerëz që kanë studiuar jashtë, gjysmën e ka me studentë që kanë qenë shkëlqyer brenda Shqipëri. Në stafin e ri që ka marrë ministri, gjysma janë që kanë studuar jashtë, gjysma tjetër e re që ka marrë ministri, janë studentë ekselencës në Shqipëri dhe jam shumë krenar për këtë. Kështu që në këtë sens, unë besoj që nëse mund të jesh më i miri në atë që bën, pavarësisht se ku studion, nuk vonon koha dhe dikush është i talentuar dhe është i mirë, dallon edhe del në sipërfaqe. Je më i miri në CNN apo je në Agon? Kur je i mirë, njerëzit shohin. Pavarësisht gjuhës që flasim. Tre pyetje kishin nxënësit. Minimumi jetik, si llogarisni? Minimumi jetik ka pasur disa formula. Ne kemi kaluar nga një sistem i cili llogariste minimumin jetik diku ke 2 dollar në ditë, pra që bie rreth 60 dollar në muaj, në një sistem i cili llogarit më shumë pagën minimale. Pra ne duhet që ta barazojmë minimumin jetik me pagën minimale si referenca për jetë dinjitoze. Kjo do thotë që dhe debatet që ne do të bëjmë këtë vit për pensionet e reja, do t'i bazojmë në atë që do të quajmë paga minimale ose pensioni social, nën të cilit dikush quhet që jeton një jetë pa dinjitet. Kështu që referencat tashmë kanë ndryshuar nga minimumi etik për të folur më shumë drejt pagës minimale dhe duke përdorur pagën si referencë, orientojmë më shumë njerëzit tek puna sesa tek lëmoshë. Dhe kjo nga pasivi kthen aktiv, politika ja vlen në fund të ditës për të ndryshuar gjërat? Ja vlen. Unë besoj që një shumë prej gjërave që kam dashur t'i bëj, për shembull një nga betejat që kam bërë çdo vit, ato 4 vite që punova ke Lëvizja Mjaft, ishte beteja për buxhetin. Sot kisha një moment shumë të madh krenarie që kisha influencuar buxhetin, të arsimit profesional, ndihmës ekonomike, të aftësisë kufizuar, të zyrave të punës, të inspektoratit të punës, shërbimit social, shtëpisë fëmijës, zyberallullit dhe gjithë shërbimeve tjera. Dhe sigurisht ka një kënaqësi të veçantë, ti thua, jam i njëjti aktivist, po tani kur e shtyp butonin ndodh diçka, më përpara duhet protestoje shumë që ndodh. Jo, kështu se do na lësh pa shoqëri civile. Na duhet ajo. Duhet. In any case, the students, as you see, you have to work a little bit on your future electorate. However, you really left very good memories among your former teachers. They have a lot more love for you than those students. Let's take a look. That's critical. Unë i thrisja eri gjithmonë. Një djalë energjik, i kudo gjendur, cilësi që unë ja shofa koma të ashtia ti.
Ishte një nxënës i mirë i fizikës, megjithëse e kisha shumë qartë që fizikan nuk do bëheshe, dalloheshe për debate, për çështje sociale, i prekshëm për problemet e shkollës, një qytetar i mirë fillt. Unë të uroj suksese në pozicionin që ke, një pozicion i rëndësishëm, dhe Gjimnazi Sami Frashëri ka traditë në nxirjen e elitave. Unë vetë ishë nxënëse e gjimnazit dhe ndihem shumë krenare, jo vetëm për ju, po dhe për të gjitha ato nxënës, ishtë nxënës të Sami Frashit, që kanë bërë që kjo tradit të vazhdoj. Agon, emisioni kontrata, Erioni, ah, nxënësi më i përsosër, imbrekullueshmi, ku arrohet Erioni, ku arrohet Erioni me ato punimet fantastike. Revolucioni industrial ka qenë punimi fantastik. Erion nuk vazhdoj dot më, e meriton. Unfortunately, I cannot speak of myself the same way about what the teachers would say if I were to go back to my school. I'm going to do this. Yeah? I promise. Okay, Contrata right. With Alessio Vinci. Oh my God. I kam pas edhe unë momentet e mia të vështira në shkollë, disa herë më zhdashur bashkë me një nga bashkëpunëtorët tuaj, me Julin, kemi qenë organizatorët e protestave në vitin 97, ku mësuesit thoshin, ju e keni vendin në mësim, protestat le të bëhen, ndërkohë që ashtu si dhe studentët lanë orën e mësimit edhe nxënësit për armët kimike, njëtën gjë bëja unë për protestat e piramidave të 97-s, edhe kishte gjithmonë një furgon policia aty, hanim dhe nga i lapër fytyrës kur linim orën e mësimit. Kam pasur momente të vështira, po ka qenë një shkollë është punuar me shumë dashuri. Edhe në ato kohë të vështira ku ishte shumë kishte një alibi shumë të mirë për ta lënë përgjegjësinë tënde publike, por të mos ta bërë mësimin, por mos ta menaxhuar shkollën. Edhe i admiroj mësuesit që pash aty. Mbaj mend edhe drejtoresha Zyshuri thoshte je për 10, po pse nuk e dashuron fizikën? Pse s'bësh fizikan, po do të mbredhesh me gjithë ato aktivitete të tjera. Unë them që në atë moshë njerëzit gjejnë vokacionet e tyre të para, më vjen mirë në fakt që shumica e të rinjve janë duke menduar edhe janë skeptik dhe dyshues për politikën, kështu që më vjen mirë që nuk janë partizanë dhe militantë, sepse ai dyshim konstant ndaj politikës është mënyra më e shëndetshme për ta mbajtur politikën të pastër. Duke qenë dyshues, duke bërë këto pyetje të vështira dhe të mira, po dhe duke parë dhe vetë si mund të kontribuosh diçka. I bekuar që ke bërë atë që ke dashur. Alessio. We done it. So let's go. Let's go and have the minister and sign the contract. And sign this contract. Okay, Erion Veliaj, Ministri i Mirëqenie Sociale, dhe Rinis e Erion. Vjen edhe noteri ynë, i cili ka dëgjuar me vëmendje, nuk ka asgjë të jashtëzakonshme, Erion. Ajo që ke thënë në këtë program, vetëm është shkruar, sepse siç i themin e fjalës, verba volant, skripta, manent. Mos i lëm fjalët fluturojnë, i ke shkruar. Ke nisur një pjesë të rrugtimit, në fund të vitit do të kemi rastin të gjykojmë. Do jemi këtu në fund të vitit 2014-s për të kuptuar nëse Erion Veliaj mbati apo e premtime. Dhe lexon. Ah, djali përgatitur, djali përgatitur. Okay. The number of my bank account is in the back. Okay. Sa mirë? Okay, jemi gati? Jemi gati. Lexo, jam shumë i kujdesshëm. Faleminderit shumë. Semir Shatku, notëri ynë që përfaqëson shqiptarët vendos vulën. Unë dhe Alessio Vinci jemi dëshmitar okular. Okulari. Erion Veliaj në shkoj të e kontrata. Pun të mbarë optimisti i pa ndrejshme, Erion Veliaj. Falinderit. Falinderit shumë. Ale. Falinderit. Falinderit shumë. Shumë falinderit.